Amfiteatri Durrësit ka qeni njërë qenë i njohur që në lashsi për përmasat dhe vlerat në kontekst të kohës kur është ndërtuar. Në të janë zhvilluar betejë me gladiatorëve të asaj periudhe dhe kjo tregon të madhështinë e Durrësit antik. Amfiteatri i qytetit të Durrësit është i katërt i në botë për nga madhësia që ka, si e tregon se Durrësi për rëndësinë atë periudh ka qenë i katërt i botës antike. Këtë vlerësim të raportit të vlerave të qytetit antik bregdetar në periudhën e e ka dhënë vite më parë ish drejtori i Institutit Monumenteve Antike Apolon Baçe. Në këtë afitatër për vitë më rralë kanë luftuar këta gledjatorë që ishin luftetarë të armatosur që arëktoni në audiencën e Republikës Romake dhe përëndorisë Romake në balafajqimit e dhunshme me gledjatorë të tjerë, me kafsh të egra si dhe me kriminell të dënuar. Në këto arena kanë dhe njaku në tyre dhe gledjatorit i lirë, mi të vlerësuar në këto beteja për cilësit fizike dhe shpirtërore të tyre. Në kujtim të kësaj periudhe historike, Vajgjil Toqi, zbulusi amfiteatrit, me skulptori njën aqpasha kanë vendosur që të konstruktonin monumentet e tyre dhe t'i vendosin në sheshin bregdetar. Tashmë 5 vite pas vendosis në bregdet, afra amfiteatit dhe detit, veprat janë dëmtuar 3 her radhazi. Edhe këto dit kamrat e televizionit e adrenet kanë fiksuar dëmtimin më të fundit që është bërë këtyre monumenteve nga personat të pandërgjeqen. Njeri prej tyri është dëmtuar shpata dhe brezi lidhës në bel. është realisht që barbari moderne, ndaj tyre që duke si kur vion në ko pas fatit të trish gledjatorve këtyre aktorve të armatosur të vdekes. Monumentet janë sot atrakcion turistik, por që kërkojnë kujdes për të mirë majtur. Projekti arkeologu të shuar Dursak Vangjeltoqi ka qenë që veprat e pashës të derdhe në brëndës, por sot janë derdhe thjesht në qemento, e cilë dhe pa dëmtime të shkaktuar nga element të pa edukuar që shkatrojnë sistematikisht objektet simboli historike, po dëmtohën dhe nga gjendë atmosferik gradualisht. Dursi duhet të gjej ka i brëndës, sa për të bërë të pavdeshëm gradiatorët, këta simboli unikale të harmonizuar e në pavdekshme dhe historinë vetëm fitë teatrit